Unë duk se gjërat po shkonin mirë në përgatitjet për ndeshjen e rallës me Vorën në kampin Shkodran ka dalë një problem, ai mungesën e Desfit. I mesushorit Ardit Krymi, lojtari më sot e ke plotësuar në numrin 4 të kartonave të verdh, e për këtë arsye është diskualifikuar për takimin e rallës. Një mungesë e tillë sigurisht i prish jo pak punë stafit teknik, sepse kemi të bëjmë një lojtar të rëndësishëm në mesfushës. Megjithatë tashmë duhen për planet pa të. Kujtojmë se Krymi në dy ndeshje të fund ka mbajtur dëshirin e kapitenit, nga që ka munguar Lika, por ky fund tashmë rikthehet pas dëmtimit, jo vetëm për të mashtruar ritin, por edhe për të luajtur, sepse ka lënë pas dëmtimin që ka patur. Ende nuk mund të thotë një të gjë për mbrojtësin Malota dhe portierin Selimaj. Këta dy të fundit kanë nisur shërbimin me ekipin, por nuk duken plotësisht të rikuperuar dhe me shumë të ngjarë. Nuk duhen të gatshëm as për këtë ndeshje, në këtë rrethana dhe për takimin me Vorën. Trajneri Lika nuk do ketë të gjithë kontingjentin e futbollistëve në dispozicion, megjithë mungesën e mësimeve nuk do të justifikim për ndonjë rezultat tjetër përveç fitores. Kuqi Blu do tendojë të marrë fitoren në 78 ndeshje të luetura, e po ashtu pse jo, për të vazhduar me pathyeshmërinë në portën e Sherrit prej 565 minutash. Gjithsesi tek Vllaznia nuk e kanë mendjen shumë statistikat apo rekordet e rëndësishme për skuadrën. Rikthimi sa më parë në elitën e futbollit shqiptar, e kjo arrit duke fituar çdo ndeshje.